Mësimi 7.1. Humanizmi, letërsia e vjetër Shqipe, shkrimtar të vjetër të veriut. I gjithë prodhimi letrar shqiptar që nga shekulli 15 e gjerë në ditët tona, për letësi studimi e veçanërisht për arsye historike ndahet në dy grupe të mëdha. Prodhim letrar para lidhjes së Prizrenit dhe prodhim letrar pas lidhjes së Prizrenit. Veprat e para kulturore e letrare nisin që prej gjysmës së dytë të shekullit 16 deri pothuaj te fundi i shekullit 18 dhe përmbledhin të gjithë veprimtarinë kulturore letrare që u zhvillua në qendra të ndryshme të Shqipërisë deri atëhershme. Sipas Eqrem Çabejt, letërsia e vjetër shqiptare daton në shekujt 16 deri në shekullin 18 dhe ndahet në tri periudha kryesore. Shohim tabelën e faqes 155 në libër. E para periudhë e letërsisë së vjetër shqiptare është letërsia humaniste, pra humanizmi, letërsia humaniste, shekulli 16 me përfaqësues kryesor Marin Barletin. Periudha e dytë e letërsisë së vjetër shqiptare quhet letërsia filobiblike, nga vjera biblike, bazuar pra në shkrimet e shenjta shekujt 16-18 dhe përfaqësues janë ato që ne i quajmë 4B. Në një farë mënyre, Gjon Buzuku, i pari, libri parë Shqip, Pjetër Budi, pastaj kemi Frank Bardhi, Peter Bogdani. Po, të kësaj periudhe ne njohim dhe Lek Matrëngën, Jul Varibopën dhe Pjetër Zarishtin. Letërsia e periudhës së tretë të vjetër shqiptare emërtohet jo fetare apo ajo e bejtë gjinde, shekullit 18 me përfaqësues Nezim Beratin, Hasan Zyko Kamberin, Muhammed Kyçykun e të tjerë. Quhet jo fetare e bejtë gjinde, nga vjen nga fjala bejtë, një lloj vjeshe, thjeshtë, gjerimon e të tjera. Pra, këto të trija si periudhë të letërsisë së vjetër shqiptare bëjnë pjesë në atë ndarjen historike që përmendëm pak më lart si prodhime letrare para lidhjes së Prizrenit. Tek humanizmi në Shqipëri, letërsia humaniste shekullit 16 që pati përfaqësues kryesor Marin Barletin. Në Shqipëri u zhvillua në ndikimin e humanizmit italian. Përfaqësuesi kryesor i humanizmit shqiptar është pra Marin Barleti. Historia e letërsisë shqipe e konsideron Barletin si figurën më të shquar me të cilën kultura shqiptare përfshihet në rrymën e madhe të humanizmit të shekujve 15-16. Në bazë të veprës së tij lindi një letërsi e tërë historiografike dhe artistike. Me veprën e tij Barleti u bë jo vetëm mbrojtësi, përjetësuesi dhe himnizuesi i figurës së Skënderbeut, por dhe një nga predikuesit më të zjarrt dhe më tërheqës të humanizmit. Me përmbajtjen e ideve progresive të veprës së tij, tregoi se procesi i rilindjes europiane në përgjithësi filloi të zhvillohet edhe në vendin ton, proces që me pushtimin dhe robërimin otoman u ndërpre. Marin Barleti me veprën e tij njihet nga lexuesi si autori parë i letërsisë sonë dhe i historiografisë shqiptare, sepse solli një nga gabimet më të rëndësishme të epokës së Skënderbeut. Mbi jetën e Marin Barletit, prift katolik nga Shkodra nuk ka shumë të dhëna, nuk dihet me saktësi kur lindi dhe vdiq, por nga informacioni që mund të vilet prej veprës së tij, mendohet të ketë lindur aty nga mesi i shekullit 15, pra 1450-1460. Të ketë jetuar e vepruar gjatë gjysmës së dytë të këtij shekulli, e të ketë qënë djali ri për vdiqë Skënderbeu. Në rrëthimin e partë të Shkodrës, pra 1474, a ishte dëshmitari në gjarjeve, ndërsa në rrëthimin e dytë, 1478, mori pjesë në luftime, mendohet se ka vdekur më 1513. Pas rënës së Shkodrës, më 4 prill 1479, a i shkoj bashme të tjerë në Itali, në Venedike, në Rom, ku shkroj veprat e ti. Barleti është autori tri veprave të shkruar në latinisht. 1. Rrethimi i Shkodrës e botuar në Venedik në 1504. 2. Historia e jetës dhe e veprave të Skënderbeut, botuar në Rom midis viteve 1508-1510. 3. Mendohet në një diskutim të fundit është parë me dyshim të jetë vepër e Barletit, megjithatë një tjetër e menduar deri tani ka qenë edhe përmbledhja e jetëve të papove dhe perandorëve botuar në Rom 1555, vepër që ja kushton Pjetër Angjëllit, kryepeshkopi i Durrësit, të vëllait të Pal Angjëllit, personit
që është ty u të shkruante historinë e Skënderbeut. Falëngjëllin ju e njihni si autorin e formulës së parë të pagëzimit, formulës së pagëzimit dokumentit të parë të shkrimit të gjuhës shqipe.